Po unë mendoj që ka njëri grafik është pozitiv, kjo grafiku unë besoj që është negativ, më kujtohet, para një viti mos gaboj dy kronika në një televizion shqiptar, dhe lajmi parë ishte Holanda 365 dit pa kryeministër. Dhe lajmi dytë ishte Holanda këtë vit me rritjen më të lartë ekonomike. Që do thotë, institucionet janë ato cilat janë më të rëndësishëm në një vend, dhe nuk është emri i personazhit apo i personit që drejton institucionin. Në rastin ton, ku në fakt prevalon individi dhe jo institucioni, sigurisht që ka shumë rëndësi kush e drejton vendin. Në atë që do duhet ishte, unë besoj që... Po mbasë këtë duhet ta shpjegojmë në kontekstin e votës, le themi, kësë zgjedhun të drejtoj vendin. Unë i qasem në këtë formë, dhe përla e dhashe dhe shëmbullin e Hollandës. Ka disa vënde në Hollandë, në fakt, që kanë performuar në mënyrë normale dhe shumë korekte dhe me duke prosperuar, edhe në rastin kur nuk kanë pasur kryeministër për një kohë gjatë për shkak të krizave të ndryshme. Belgjika ka qenë një vit e gjysmë pa qeveri. Që do të thotë, institucioni është shumë i rëndësishëm dhe institucioni është garanti për të ndërtuar një demokraci solide dhe të qëndrueshme. Nga aspekti tjetër pasaj, a ka vota rëndësi? Unë mendoj që sigurisht që është pozitive që njerëzit e konsiderojnë votën e tyre që bën ndryshim. Përgjithsisht lojtarët më të mëdhenj të fushatës kundër votës, unë besoj janë partitë politike që e demotivojnë qytetarin, pra që e futin brenda këtyre kalkulimeve, mos e ço kot, mos e ço dëm, ti nuk ka ndonjë rëndësi të madhe. Një pjesë e mirë mendojnë që forca të errta apo më të mëdha vendosin kryeministrin dhe vota e tyre nuk ka asnjë rëndësi. Unë e shikoj si element pozitiv që vota ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Ne kemi shembullin shqiptar në 90-ën, edhe pse fjala vjen në 1902 ku kandidonte Ramiz Alia përballë Marko Froqit, diktatori i egër me sigurimin e shtetit nga mbas, një regjim të tërë të instaluar, çdo gjë të siguruar, humbi përball një deputeti edhe një kandidati që ishte pothuajse inekzistent, vetëm sepse qytetarët ose banorët në asaj zonë sigurisht u frymzuan nga një alternativë, e përdorën votën dhe dhanë shembullin më të mirë në vendin tonë, dhe unë besoj që mbas kësaj ne nuk mundet të diskutojmë a ka vlerë vota, a mundet të ndryshojnë qytetarët realitetin e tyre me vota, absolutisht që është e rëndësishme, duhet marrin pjesë dhe është e vetmja që ndryshon realitetin e tyre. Blerjana, si shkon? Tu, pa tjetër, kjo aspekti që... Për një konkluzion të fundit që mund të lidhim base këto përgjigje me gjithë çfarë pam deri tani. Shumë mirë.